Bravo. Bia, pse ki marrë pjesë në Big Brother? Qa? Pse ki pas qef me hi në Big No, Brother? no, I don't understand, wait. Ah. When I don't understand, just Po, okay, dhe, përsërite, because pse we je cut fut it. Pse je fut në Big Brother? Pse Ah. je fut? For what? Ah, sepse isha në What's the Instagrami, reason? isha në Instagrami, isha një ta normal se tjetër, edhe unë hape message request, edhe unë shikova message nga Laudini. "Hello, jemi nga Vllai Madh, bla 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 bla, bla." bla, gjashtë, po. Po. Big Brother, edhe ke thonë po. Normal unë e tha po. Unë e tha folim sepse pa gjuha shqipe se di. Isha kurioze pse. Isha kurioze, A, unë isha çto kurioze unë çto kurioze nuk e shti kurrën për çto a A, isha shikoj. kurioze Firme. pse, a kuptoj, pyetje imja kur unë isha, when I was, oh, it's when I was. Kur isha? Kur isha, Kur shumë mirë isha dhe po. në biseda me Alaudin, me Olca. Para se mu fut, po. Unë e tha, "Okej, shumë mirë, faleminderit për invitimi, më vjen shumë mirë, por pse, se nuk e di shqipe perfekt?" E di shqipe tani 50-50, po para Vllai Madh, Te ju ka qenë edhe ai 20%. Dominik, ai Po, se ka Dominiku, ditë, po. ai ka shumë adopt se kjo. Kështu që gjithmonë Ma, këta. Aj, unë jam dopt. Jo, po them, shumë ma dopt. Jo, Ai jo, ka jo, qenë ma unë keq. nuk jam- Ti je perfect. A, jam në klasifika i dopit? Jo, kur kom qenë No, unë, no, no, Bia, kur ka qenë kur kjo? kom qenë unë në Big Brother, kemi pas një djalë. Ti isha ka në qenë- Big Brother? Po, para te. Ah, okej. Se di, E, Po, se ka di. qenë një djalë, e ai nuk ka ditë me fol shumë mirë I shqip. swear. Para 3 vjete. Dy. Para 2 Okej. vjete në treshin ke qenë, a? I never. Ndyshin, never ndyshin. saw. Dyshin. S'ki faj. Edhe kur ka qenë Santi, ka qenë një djalë me ngjyrë afrikan, Dominik e Dominik. ka pas emrin. Dominik. Ka nejt një dy javë, Ai ka fol shumë pak shumë shqip. pak ka fol Se shqip. s'ka ditë mirë shqip. Kështu që, krahasim ty me ato, ti Ti je flet shumë ma bilbil. Unë jam inteligente. Inteligente, a? Po. Po, me logjik pak edhe në që se të pëlqen një gjuha, nuk E ishte mëson shumë e më, vështirë, po. unë fol pesë Sa gjuhë i gjuha. flet? Pes. Pes. Po. Pes gjuhë. Espanjol, italiano, anglisht, romun, edhe shqipe E pes të shqipe. Jo, jo, lirisht shtin e pes. Në mos ma le që të shqipe. Shqipe! Mos ma le që të shqipen, që të shqipja. Se na përdorim që të kisht me shtin hun, edhe ma ne. A o ma mirë me shtin hun e ma një dikun tjetër, a me shtin në goj? Po jam do me hongër që popa me biber të kuq. Sha zoti, kur se arrej në Kujdes Amerikë, mikrofoni. që një true story. Kujdes. Ja, këtu nuk ka Big Brother. Jo, këtu robi shilon nona. Ej, se miki karika, Ulsja.